Këshilltari i kryeministit grek për sigurinë kombëtare Thanos Dogos në forumin e Delfi që po mbahet në Greqi ka treguar se pse shteti i tij abstenoi për Kosovën në Këshillin e Evropës. Ai tha se këtë e bën për shkak të qetësimeve të tensioneve, por se nuk do ta njohin Kosovën. Dak ushtoi se Serbia në kuadër të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ka premtuar se nuk do të bllokojë antarësimin e Kosovës në organizatën ndërkombëtare, dhe se Athina i është referuar kësaj gjatë votimit në Këshillin e Evropës. Këshilli i Evropës i dha dritën një shilje antarësimit të Kosovës pasi 33 vende antare ishin pro, 7 kundër dhe 5 abstenuan. Në Serbi patën problem të pranojnë qëndrimin e Greqisë si një shtet mosnjohës për pavarësinë e Kosovës. Ministri i Jashtëm i Serbisë, Ivica Dačić, ka deklaruar se është i zgënjur me qëndrimin e Greqisë dhe këtë ja ka përcjellë qeverisë së kryeministrit Mitsotakis, i cili pritet të mbajë zgjedhjet parlamentare më 21 maj.